The draft resolution is being accepted. Shqipëria del nga lista e vendeve nën monitorim nga Këshilli i Evropës pas 29 vitesh me këtë status dhe përfshihet në një dialog postmonitorues. Me 52 vota pro dhe një abstenim, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës miratoi rezolutën e Komitetit të Këshillit të Evropës për Shqipërinë. Shumica e anëtarëve vlerësuan reformat dhe progresin e vendit tonë për shtetin e së drejtës, demokracinë dhe të drejtat e njerëzit. Në dokument vlerësohen në veçantë reforma në drejtësi dhe ajo territoriale administrative. Rezoluta një progres në luftën ndaj korrupsionit, por vlerëson se mbetet një fenomen ende i përhapur dhe sistematik në Shqipëri dhe në këtë synim thekson punën e SPAK. Asambleja e Këshillit të Evropës thotë se kriza e stërgjatur sistematike politike në vend kohët e fundit ka filluar të reduktohet, por shpreh shqetësim se polarizimi politik minon sistemin e kontrollit dhe balancimit dhe po kufizon mbikëqyrjen parlamentare. Këshilli i Evropës kërkon largimin nga përdorimi i ndryshimeve të vazhdueshme në kodin zgjedhor si një mekanizëm për të ndryshuar balancën e pushtetit apo alternativat për ndërveprim normal politik në kuadrin e parlamentit. Në rezolutë thuhet se nuk është bërë ajsa duhet për mbrojtjen e bakizave dhe shpreh shqetësim për përkeqësimin e lirisë së medias. Përfaqësues të Greqisë në Asamblenë e Këshillit të Evropës ngritën çështjen Beleri, por deputetët e majorancës theksuan gjatë diskutimeve se ajo i takon drejtësisë e jo politikës. Ministri i Jashtëm Igli Hasani, përmes një postimi ecis soi raportin, njohje nga Këshilli i Evropës të reformave transformuese të drejtësisë në Shqipëri, luftën kundër korrupsionit dhe përparimin e Shqipërisë sa i përket të drejtave të njerëzit dhe demokracisë. Angazhimi i Shqipërisë ndaj standardave të Këshillit të Evropës ka qenë i palëkundur dhe përpjekjet tona të pandërprera më në fund po japin rezultatet e shumëpritura, shkroi shefi i diplomacisë. Shqipëria është antarësuar në Këshillin e Evropës më 13 korrik 1995.